Komandanti i Kforit Gjenerali Gjerman Erhard Buhler do të largohet këto ditë nga Kosova, pasi përfundon misionin në këtë vend. Edhe pse ai kërkoi edhe një vit angazhim për të përfunduar punën e nisur të ndërmjetësimit me serbëve dhe shqiptarëve për normalizimin e situatës në veri, shefat e tij në NATO nuk ia zgjatën kontratën. Megjithatë, Gjermani është i lidhur emocionalisht me shqiptarët. Buhler nuk do të largohet i vetëm nga Kosova, por me një nuse shqiptare, me të cilën u njoh në Prizren gjatë vitit 2004, kur shërbente në trupat gjermane. Pavarësisht faktit se Kfori mban qëndrim neutral ndaj statusit të Kosovës, serbët në Kosovë dhe Serbi akuzuan Buhler se po mban anën e shqiptarëve në zhvillimet e fundit në veri të vendit. Atë e quajnë pro-shqiptar, edhe pse Buhler është prehur se po punon për paqen dhe sigurinë e njerëzve. Komandanti i Kforit u përfshi në një sër takimesh intensive me përfaqësues të qeverisë serbe për arritjen e një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, që përfshin mbajtjen në kontroll nga Kfori të dy pikave kufitare në Brnjak dhe Jarinj, si dhe largimin e barrikadave nga rrugët e bllokuara prej serbëve.